që tha për Macedoninë, do me thënë, në qovë se atje është një dështim, kjo histori, okej, mund tjetë kesh menadzhuar në Macedoninë. Pytja është, a kemi në garanci që e menadzhojmë këtë histori më mirë se sa Macedonia? Pra, unë jam me dyshimet e kjo. Shqetësimi im kryesor ka të bëj me dy aspekte. Së pari, kush do ta kontrolloj? A kemi ne institucionet përgatitura, ligj zbatuese që të kontrollojnë kultivimin e kanabisit mjekësor? Unë dyshoj që nuk i kemi këto. Dhe kjo s'ka të bëj me qeverisjen aktuale, ka të bëj me gjitha qeverit. Pra ne nuk kemi në kushtet që mund ta kontrollojmë këtë çështje. Duhet kemi parasysh vetëm pak muaj më parë një investigim i një media shumë të njohur në Maqedoninë e Veriut, sillte një shembull se si bosë të krimit nga Shqipëria, kishin vajtur në Macedoninë e Veriut, ishin përfshirë për mes licencave në kultivimin e kanabisit dhe në fakt çfarë kishte ndodhur. Ata deklaronin konform ligjit, për shembull, pa u ndalë të shifrat konkrete, 20.000 rënjë, po ndërkohë kishin mbjell 40.000. Çështja është kush do ta garantoj, pra në një farë mënyre, duke legalizuar kanabisin mjekësor, në fakt çfarë ka ndodhur? Në Shqipëri ekziston risku që të legalizohet gjithë trafiku i hashashit, sepse duke mos patur kontroll, trafikantët ose biznesmenët që do marrin të nesër me licencën mund të deklarojnë 10.000 rënj, po ndërkohë parcela apo vendi ku ata do të mbillen mund të jetë me shumë tepër bim dhe kjo mund të përdoret prap për trafikim. E dyta, ka një gjë kjo histori, se domun këtu pastaj ne futemi në një lloj kontrabande dhe evazioni, mund t'i vëmë një emër çat duash. Po ashtu si shumë pikat e jeta. Ashtu si shumë biznese praktikisht mund të punojnë me dy regjistra. Mund të bëjnë në format ndryshme i shpëtojnë shtetit në nga kontrolli. Po, kanabisi tjetër. Por duke qenë se janë të ligjëruar, janë edhe lehtësisht e ekspozuar ndaj një kontrolli rigoroz. Në këtë lloj kuptimi, edhe këto janë spotet e ekspozuar që ti ke kontrollim në vetë. Është çështje vullneti politik. Që ti të kontrollosh që veri për të ndryshuar. Ky është problemi te kontrolli ky vullnet. Alban kontrolloi. Ky problemi është te kontrolli. Si kontrollosh kafe palë? Mes Tiranës është shërë. Tani ne kemi një problem. Unë mendoj që në një magazin që shet që shet. Po, domethënë dhe Jaku, çështja është e vullneti që ti ta zbatosh rigorozisht ligjin. Unë mendoj që ne si shoqëri shqiptare dhe qeverisja në përgjithësi ka problematika theksuara në vend që mund të jenë shumë prioritare se sa legalizimi i kanabisit. Pra, nuk mund të pretendosh që Shqipëria është e gatshme sot që ne flasim në mënyrën se si funksionojnë institucionet, ku perceptimi për korrupsion, nuk e them unë si gazetare, po e thonë raportet ndërkombëtare është shumë i lartë. Ne kemi, dhe do flasim besoj edhe më vonë, nisur nga rasti Gjici çfarë na tregoi, për mënyrën se si funksionojnë institucionet shqiptare, kanë funksionuar, funksionojnë dhe do të vijnë të funksionojnë në të njëjtën mënyrë, për sa kohë ke perceptim të lartë për korrupsion, përderisa ke jo perceptim, por raste konkrete të zyrtarëve të policisë. Unë kam patur, kam bërë një rezume të gjitha rasteve të punonjësve të policisë apo zyrtarëve të policisë të arrestuar apo të dyshuar për lidhje me krimin. Sa herë kemi një goditje dhe rasti më i fundit që ishte nga SPAK-u në bashkëpunim me italianët dhe autoritetet e tjera lisbatuese, kishim një oficer policie. Në çdo operacion që kanë bërë autoritetet shqiptare ke 1 2 3 apo 10 oficer policie deri në nivelet më të larta. Çka do të thotë që kush do t'i kontrollojë? Është shqetësimi i parë, shqetësimi i dytë. Në duart e kujt? Në të tilla raste, Klodi, se ti je vetë që merresh me kronikën dhe besoj i di shumë më mirë se sa unë këto gjëra, po në të tilla raste, në momentin e një legalizimi të kësaj historie, nuk është policia e shtetit dhe ajo që lufton trafikun dhe krimin e cila futet në front të parë, sepse janë jo, patjetër, do jenë autoritetet tjera, po do jenë lehtësisht do të jetë agjenci të tjera, po do jenë lehtësisht të korruptueshme. Nesër se ky është problemi te kontrolli. Domethënë, aty do jetë një grup i përbashkët, por çështja është kush na jep garanci? Ne si qytetarë shqiptar, kush na jep dyshimin se ç'ka garanci? Pse ka ndryshuar? Pra zoti Rama, në mos gabojm 7 vite më parë, kokë ma tha që unë jam i mendimi dhe pati një platform për legalizimin. Çfarë ka ndryshuar 7 vite më vonë? Kemi institucione më të forta. E dyta, kemi ne institucione më të konsoliduara, kemi ne më pak korrupsion, pra gjitha këto pikë pyetje. E dyta, dhe që shumë shqetësuese. E dyta që është kërkojnë se mos të ndërhyra. Jo, po të thu pse, a di pse? Kjo është i kërkesë e grupe kriminale pas fushatës gjedhore të 14 maj dhe direk, kjo erë dhe tha do legalizojmë ashashin. Jo, unë këtë zdita them se nuk i kam probat për këtë. Po të qikosh kur licencat? Dhe për unë nuk do jam edhe licencat, do jam 20. Licenca është problemi tjetër, në duart e kujt do përqendrohen? Pra kush do të jenë këta njerëzit, të cilët do të i marrin këto licenca? Nga çfarë backgroundi do vinë? Si do të konkurrojnë ato? Se di çfarë do të jenë lumane. Alban, e di kush është problemi më i madh? Ne konstatojmë për shembull, hapet një kompani
ne mund ta kemi atë administratorin në pamje të parë, pas një lloj rekordi kriminal, pas një lloj problematike, njëri i cili është zgjedhur me shumë kujdes. Po në fakt prapavia ose njerëzit që e mbështesin dhe e kanë futur në këtë rrugë janë njerëz shumë fuqishëm. Po Klodi, dhe kjo këto dyja janë problemet thelbësore. Nuk kemi në kohën dhe momentin e duhur. Vetëm një sekond. Në këtë ekonominë tonë ku lundrohet shumë kollaj nga elishmja tek gria dhe tek epalishmja, ne mund ngrëm dyshime për çdo lloj aktiviteti ku administratori është një burr i mirë, po nga i vin parat që ushqen.